Me qëllim të rritjes së sigurisë gjatë lëvizjes së këmbësorëve dhe mos parkimit të veturave mbi trotuare, në rrugën Kej Vardar bëhet vendosja e shtyllave anti-parking në të dyja krahët e rrugës në trotuar. Gjatë vendosjes së tyre, Marimanga ka larguar me 10 vetura që ishin të parkuara në trotuar. Ja vendosur mbi 80 cop shtylla me një gjatësi prej 200 metrave. E këto punime janë vëzhguar gjatë tërkohës nga policia dhe inspektoriati komunal për komunikacion pranë komunës së Gostivarit. Në këtë rrugë edhe më herët ka qenë ndaluar parkingu dhe vazhdimisht policia ka larguar vetura nga aty, pasi në atë pjesë të qytetit ndodhen dy institucione, qendra ditore e cila punon me fëmijë me aftësi të kufizuara dhe agjensioni për punësim. Janë larguar edhe taksi veturat dhe për të njëjtit komuna do gjej vend tjetër më të përshtatshëm për ata. Jetmir Aliu nga sektori për komunikacion në komunën e Gostivarit tha se vendosja e shtyllave do të vazhdojë edhe në disa pjesë tjera të qytetit me qëllim që këmbësorët të lëvizin më lirshëm. Deri te vendosja e shtyllave anti-parking ka ardhur pasi janë ankuar shumë qytetar. Para 2 viteve u vendosen edhe shtylla betoni në trotuaret e pjesës qendrore të qytetit. Vlera e projektit ishte afër 10.000 euro dhe financoi me mjetet e komunës së Gostivarit.